Privet të shtunën prezenton ekskluzive Genta Ismaili dhe rikthimi në Prishtinë, e vërteta rreth Lorik Canës. Kjo intervistë ishte ekskluzive për emisionin Privet. Premier 2 videoklipe në pyetjet provokative për gjigjet Dhurata Ahmetaj. Datat më të rëndësishme në kalendarin e fytyrave publike. A ditë në shkollë? Pse yjetan shmangin ekspozimin e fëmijëve në media? Më vinë në vesh fjalë që imbir kishte lindur me probleme. Kush po sjell bashkëpunim e kush po bëhet përsëri baba? Prive, emision nga Liberta Spahiu, e shtun ora 19:00.